Ditën që u nis për në burgun e Spaqit, Tomi Kondakçi e kyçi zemrën, pasioni për muzikën dhe ëndrat e lirisë. Gjithçka kishte përfunduar atë natë të ftohtë prilli në liçenin e Pogradecit, nga ku nuk kishte mundur të arratisej. E kishin arrestuar dhe dënuar me 12 vite burg. Tashmë i duhet të kapej me thojnë pas jetës. Ishte dimër, fundi i vitit 1980. Në Spaq ishte i ftohtë i pazakont. Terrori sundonte kudo. Minjera ishte fermë vete. Duhej të mbijetonte e të dilte gjallë prej andej. Dy vitet e para të dënimit, Tomi Kondakçi do t'i vuante në Spaq, ndërsa pjesën ndërmuese në burgun e Qafbarit. Ai ka qenë dëshmitar i shumë momenteve të vështira në këto dy kampe dhe kujtimet e tij plotësojnë një pjesë të historisë së dhimbjes në këto dy vende të kujtesës. Vështirësia më e madhe është vitin e parë. Vitin e parë, vitin e dytë sa ambientohesh me. Tash i vjen nga rruga, nga kitara, nga shoqëria, nga edhe vjen një ambient në një ambient krejt tjetër. Viti parë ishte shok. Megjithatë prap ishte puna ajo që na humbi mendjen. Dhe puna na mbante gjallë. Nuk punoni me mendje, ndoshta ti duke ngarkuar lopatën, ishe po mendin e kishe në shtëpi, në të afërmit, në dashurën, në të... Në një mijë probleme që janë, që vazhdojnë, ti e njëtë, në jetë në lenë, kuptojtë. Ti e izoluar s'ke mund të si as ti prekës, as ti shikosh, as ti takosh, as... Je prapi i vequar, i parë me së ndryshe, e kjo është e vështirë shumë, viti parë ishte. Pasaj filluam, më ambientuam. Ambientuam, njeriu s'ambientohet asnjëherë me atë, po do përshatesh, s'ke shërben. Ajo që ka i mungon të më shumë, atje, në atë vend të izoluar e të mundimshëm, ishte familja, dhe qastet më të bukura ishin takimet disa minutëshe me ta, por sa herë familjarët vinin dhe iknin, në ndërgjegja e kishte përpjeket, mundimit e tyre, fyerjet që psonin prej policëve, erojeve, gënjeshtrat që u thueshin. Prej atyre takimeve, Tomi kujton kur u pa me të atin për herë të fundit në Spaq, para se ta zhvendostin në Qafbari. Kam pasur takimin me baban para se të na iqin nga Qafbari. Nga Spaqi. Edhe ka qenë gati data 24 dhjetorë, më duket, kur erdhi babaja. E, nëse u takuam, aq ishte takimi 10 minuta që kërkojmë, te për nuk të linin. Ta që ata menin, ishte një mundimi i madhë, bënje 2 ditë rrugë, për 10 minuta të pare të folur, këtheshin prapë. Dhe i them, e mbaj me antithem, babajt, shiko babë, e do në qojnë në kam tjetër, po atje, është akoma më kejtë se këtu i thashun, nuk do të thëmë se ku, po nuk do vishë. Baba i këthejt në Korçë. Mori i vesh ku kishim. Se meresh e vesh. Ku kishim vajtur neve dhe... Me 30 dhjetor, baba i shte prap në qafën e barit. Për të më takuar. Edhe debatuam bashkë të ndyqë. Pse erë dhe që është tek. Mirë, mirë, thamë. Kur të bëhesh ti, edhe ta kesh dalin këtu. Atere fol me mua. Do më japësht të dreta, po... Jo. Kemë dy kitaristë në kampë, që luanim kitarë në Spaqë. Kuptet, kitarë asë kishtë atë, ishte një kitarë këshu. Po që nuk të linin të luaj, jo. Dhe ka qenë një Nikolin Kurti nga Shkodra, e kam mikë, e kisha mikë, e kam mikë, shumë mikë. Edhe unë.
Nikolin nxori një justifikim, pse bëshe për 28-29 vjetorit të këndonim. Ishte një gjelal titën nga Shkodra, luan të fisarmonika. Gjelal të mërë të fisarmoniken, o Nikolini, o unë kitarën, edhe të këndonim këngë për partin. Nikolini gjeti një justifikim, jo i së mori, jo së luaj do të jo kam dorën, më mbeti mua, të theshe jo, dieshe, dieshin pasajt. Edhe, shkojmë në galeri, dalim në punë. Një shoku tim a ishte babaj tim, se ishte shumë erë, Fejm Saljani quaj. Gja Fejmi, thëmë, ishmi ca mollzat. Jo, ose bejnë. Ore, do të abesh të punit, thëshë. Kshu i thëshë. E di e mora abesh, më thëmë. Po ty nesër do të dojnë, do të dalësh, më thëmë. Ore, ishmi son të nesër shto beti, thëshë. Do e nesër debate me Fejmin, atë disëmi prebi. Të nesër me prapo në Fejmin. Se ishim një galeri punën. I presi për fundim. Me si e pare. Po. E, vete i me kojë. U prisha jo punë edhe ata e morën vesh që unë e kisha për kastile. Ku i zure, mi zure i vagoni, kështu u mbyllë kjo histori me një fjallë. Akmarja ishte dënimi dy vjeqara. Meri dënimi dy vjeqara. E pritën kohën, e rojtën kohën, momentin, ja për atë që zdeshe të këndonje, ma përmendën. Të këndonje qartë të këndonje këngë për partijin për e më verojën. Kërë e vesharim të rëditin atë, për ato që po ishnim. S'kish kuptim. E me gjitha të e pritën momentin edhe... E arritën prapë qëllimin. Qenë ustalar, qenë specialist për të për ato punë. Qenë mjeshtra. Nisur nga kjo ngjarje, pa kohë më vonë, Tomi Kondakçiut do t'i jepnin një ridënim në spaq. Për të, ai mbetet një nga momentet më të vështira nga periudha e burgimit, sikurse edhe revolta e Qavbarit. Në spaq ka qenë momenti i ridënimit. Më dha në dy vjet të tjera. Një grindje midis një shoku tim me një medikë tjetër. Ata e ridënuan tetë. Mua për mos dëshmi më dhanë edhe dy të tjera. Ajo që prapë ma biti, se më ridënojnë në të njëjtë ndatë që jam dënuar, prapë më 21 prillë. Ajo më bëri përshtypje, pasaj pjesa tjetër e erët ka qenë pjesa e revoltës. Në qëpë në barit. Në qëpë sa në shikojmë filmat në e nazizmit, për kampet e nazizmit, ishte njëjtë agja. Ne numëroshim, jo si njerës, po që më thjesht numëra. Atje pasaj ishte masakët. Më bajë mend për Sandrin, Sandrë Sokollin, a i kishë mbaruar për e vjetorën, që e oficer, kishë mbaruar në Bashkim Sovjetik, akuzuar për, përse ishte akuzuar, për ishte një nga ata që duheshe të vdisnin. Kishim një dhëmë takimi, kur vinin të afrëmi tanë dhe tako eshim nga kjo anë ne dhe nga anë atjetër. A ishte një dhëmë 3x3, 4x4, di shka e tjilë. E ndarën e kërën. Edhe kishte një lartësi nga Pragu, kaqe. Gjitha jo lartësi, nga të dhëmë 4x4 është në bushur me gjakë, e tjera. Kalonin, arestoheshin, dërsa të vinjë dhe në dhomë atje të priste pasaj grupi tjetër që... Me fjellë, terori ishte një qëmënduri. Pas revoltës së Qavbarit, si shumë të tjerë të burgosur aty, edhe Tomi Kondakçi u dënua me izolim në një prej birucave të ftohta. Atje më kanë futur në biruca atë muaj, në dimër jo atë muaj, kuptojt dzireshin këtë i natet e vjetra. Edhe kam qenë në një birut, që a Qavbarit kishte
Birus atë kishte ndërtuar në rast të një kodre. Pjesa e kodrës rritin ujrat. Edhe njëra dhomë, dhomë e fundit, birusa e fundit, i ka qenë. Kishte edhe këtej të zënë me shpatin e malit edhe këtej. Edhe gjithë kjo pjesë ishte akull. Dy anë të morit. Kam qenë me Gjellal Lame, ndjesë pas të ka ndruar të shkete, një muaj, Gjemali Barista unë flinja mbi kurizën e Gjellalit. Pasaj Barista unë flinë të Gjemali në kurizën tim. Kur dollën pasaj nga Biruta, pas 4 ditëve nga dollën gjumi. Po ajo është edhe vetë nuk e disës. Si mundëm të mbjetoni me një asaj të pëtot asim. Është një soj si trinje në frigorifer. Kishe dy kuverta. Pe ato që të stërë përdorura, stërë lodhura, ushimi djeqarë. Një copë ujë ngrota atje si qeni. Një copë buke. Ishte e pa, ku dy nga, ndoshtë e shte mosha që e përbaluam. Ati ka qenë viti i 83 me viti 3. I burgët, kam qenë 22 vjetë. Tomi Kondakçi dëshmon edhe mbi aksidente që ndodhin në Minjer, si në Spaç gjatë vuajtjes së dënimit për 2 vite, po ashtu edhe më vonë në Qafbari, ku u kreu pjesën dërmuese të dënimit. Ne pa kishim disa galeri që quheshin Shembje. Dhe këtu vinte fundi galeris, ishte një vrimë e madhe, dhe si për ishte hapsirë. Shembjet provokoheshin me dinamit nga minatorët e lirë, mbushej me dinamit, idhesh dinamit benda dhe beshe plasja. Dhe jo dilte pa mamë si grurë, vetëm se ishte pirit jo grurë. Mirë po kur dilte, që binte nga mali, nga jo shpejla ti, kishte një forë së laftarisur. Një prej tyre na u shemp, piriti, edhe mbulovi të gjithin. Fati ti, dhe nga ti 4 ditë që oqen, se ishin materialin punëtorët të burgosërit, a i binte e vazhdo të prape. Fati ti mbjetoj, sepse piriti e kishë përplasur pas trupave të galerisë, edhe goja ti kishë mbetur mbi dhe trupave, që mundej të merë të ajre. Pasaj këtë gjithë, ku i tërë ishte imbuluar, pas 4 ditë është në zorë. 4 ditë e një natë gjithë. Pasaj më betu i traumatizuar. Qafën e barit, patëm edhe ati. Gati, aksident e kishte. Një 4 vetë po që vdikin nga aksidentet, nga shembit, nga... Biles njeri nga endavi me rabloku i piritit, kjojnë atë kojështë duke edhru lopatën për në vargonë, edhe gjysme trupitin beti në vargonë, gjysme trupitin beti jashtë. Edhe ati pati janë këtë 5 rastet të tila, në Qafën e Barit. Një rast që tjetër prapë i vështirë për Qafën e Barit, a ishte një minjerë që shfrytëzojnë nga rusët në fillim, ose me mirë punime geologike i këshin për rusët, për kërkimin e piritit edhe të bakrit. Rusët e lanë, këta të shuan të lirë, punëtor të lirë, jo të burgosër në fillim. Edhe ka panonit kur që ndërtuar dhe menca, që ndërtuar për punëtor të lirë. Rendimenti me punëtor të lirë të shumë merë me jullët se sa me ne. Po arsyeja që e lanë në rusët ishte sepse ati ndodhet edhe është akoma, është një basenu i mathuj brenda në galeri. Kjo në ndodhin e me, në Qafën e Barit. Njeri për e minatorët e tanë shponte. Duke shpuar me barominë. Shkempin, fillon një curi lujin. Në fillim një letë. Pasaj shpërthevi të rëballi. Fati ishte që qemë në fillim të basenit, sa i këshim prekur si përfaqen. Edhe pas njave ka i kuruj nga galeria. Në që fësat e gjithë poshtë, asë njëzë do këshim me të rëgjallë. Ati ndodhë edhe një gjithë tjetër që
lumi që vjen nga spaqi, se ka një lidhje. Ndërpritet në këtë mal edhe vazhdon. Në fjalë gryka ndërpritet atje, edhe vazhdon këtej. Si duket ajo furnizon me ujë këtë basen edhe. E di që kjo ka qenë arsye që na çuan neve atje të punonim neve dhe hoqën të lirët. Fundin e dënimit, Tomi Kondakçi do t'a buante në mes të kryeqytetit. As se kishte menduar kur që nga Qafbari do të zhvendosej në një kamp pune brenda në Tiranë, por regjimi kishte planet e tij. U shpërnda kampet e politike, edhe ata që mbeten në Spaq, filluan Spaqin ta furnizonin me fuqi punëtore ordiner. Që mos duhet këto janë kampe politike. Po kështu dhe kjo ndodhi edhe në Qafën e Bari dhe filluan po i shpërndanin ku mundnin. Për ndërtime në për qartë mundnin, vetëm ose i kishin të tërë të grupuar në një vend. Dhe kështu ndodhi. Ne nasollëm në Tiranë. Në pishinat, në stadium i Dinamo. Neve i kemi dhe thua. Ato dhe ca palate aty rotullë. Këtu nga duke që lullë se dhe klima që e butë. Njerëzit që në më të butë. Pavarës që qenë polica, po oficera, po qërë qenë. Në fjellë, ndryshon të edhe karakteri njerëzit, për ndryshon të njerëzit qenë të përshtatur më mirë me klimën këtu dhe qenë më të mirë. Dëshmitë e ti mbi funksionimin e këtij kampi, brenda një zone të banuar në kryeqytet, na plotësojnë tablon e një prehistorive të ndërtimeve në Shqipërinë e periudhës komuniste, ku pothuajse çdo objekt i rëndësishëm u ndërtua me punën e të burgosurve politik. Ai kujton se edhe pse qytetarët e lirë ishin në vetëse disa hapa larg kampit, kontakti me ta ishte zero. Të burgosurit bënin itinerarin nga vendi punës të fjetore. Gjatë kohës si punonin, rrueshin nga ushtarë të armatosur. Që atje pasaj në qonin në kamp. Kampin e kishin ngritur në mes 4 palateve. 3 palate i kishim ne duke ndërtuar, ndërsa njërin palate ishte ndërtuar e kishim përballë. Ati jetonin të lirët. Kuptoj tash, kur shikoni familje, qoftë edhe me një fëmijë në dorë, apo neve ishim të nostalgjik në këtë pikë, drejtim të marrëdhënies me familjen, sepse ajo na mungon të gjithë kohës. E atë s'ndjeshim fort mirë. Me gjitha të prapë njeri u mësat është një përshtatëshme. Uniforma toni që një robë me bia, si thuash, që ishte uniforme burkullë, po zakonisht nuk kishë gjithë një edhe për. Edhe na jepni këto kapotat e ushtarve, gjaketat e ushtarve, pantallonat e ushtarve që qenë liruar, që jenë të vjetëruar, vetëm se i kishim për gjyrë kafe. Edhe ato kishim. Kjo që uniforma, si thuash. Dimëroria dhe veroria. Veroria që ju kostumi me bia, ndërsa këto të trashat jenë dimërore. S'dieshin fort mirë. Se ishte dhe mentaliteti që këtë. Po të shikoni në vendinim ato, jose të athoshte njeri. Ja këta dhe të dënuar politikë, sikur në vetë qarë këshim bërë. Juve dini, e kuptoni më mirë se mua se si është të shikojnë me një sy tjetër, me një pjallë. Ti jesh i veçuar. Këtu kemi qenë rreth gati 100 vetë. Të tjerë kishin vajtur sa në Durrës, sa në Shkodër, sa në... Në fjallë, undanë në përve pra ndërtimin, po në rrethet të ndryshme. Neve këtu na dukshe lullë, me krasi me punë në ndeja, nuk arinit në furnizonin do të bilë. Njësa urel me të pullanëve, për që e rekore na ikte këshu, nuk arinit të binte në toke, apo betonet, apo... Punonim shumë. Edhe si të thuash me atë pjesë të punës, kalonim edhe... Se vërtet punonim, po mëndin punon të gjithë.
ishte data 24 vjetor 1987. Pas tre amnistive dhe uljes së dënimit, nga kishte fituar me punë në Minjer, pas 8 viteve burg, Tomi Kondakçi do të kthehej në Korç. Mbaj mend kemi zbritur se atëherë që treni dhe në Pogradec. Sa deri në Pogradec e treni në Gurnë Korç. Pastaj atë merrni autobusin për të ardhur në Korç. 12 e gjysëm një natë, nuk e di s'ka qenë ora, po diku këtu duhet të ketë qenë. Kam dhe gjurë në një orë, kam erdhur vërdalë, njërës kishtë e qyteti që qëtë, natë, po që mala njërë me rrugët. E kam vetër shpire, thores, treja, tre, katër, nuk e di. Po, i kalova njërë të rrugicat, qarë nga kisha bredhur, nga kisha baritur, nga kisha kë kisha takuar, qarë kisha kalduar. Pasaj u këtheva në shpi, në shpi. Kuptohet pasaj, gëzimi prindërve. Atë në atë e këdi pasaj me mua bete njërën të jetërën. Gjështë. Ajo pjesa të jetërë, pra pa të e filon të vështërësia pas burgot. Edhe them se duhet jetë për të gjithi kjo. Kur ndjesh i abandonuar, kur ndjesh i plakur, dikush ke qenë, ke... Të ngacmon shumë. Gjithë atë shoqëri që kishe pasur, nuk të afroshe askush. Edhe shokët e vjetër që kishe. Që kisha pasur të moshës time. Me frikën se s'juve faj, kishim frikë të më takonin. Dhe të ratë pjesë të kohë, sa fillova të ingranosha, edhe unë, edhe këtyre si kur po, ju vinte zor nga vetja, filluan të flisnin, të po afroheshin, miqtemi. Atëherë fillove sikur, po prapë, gjithnja ishim, e ndjenim atë syrin, që ishim të survejuar akoma. Vazhdonte. Edhe e dinim që ishim prapë pretendente për të, në qofë se sistemi dhe vazhdonte, ishim pretendente për sëri për të nga rria arrestuar prapë. Ishte 27 vjeç. Kishte kaluar vite të vështira në burgjet komuniste, por ishte i ri, mund të rimerte sërish frenat e jetës në duar, edhe pse ishte mjaft e vështirë. Të bësh kaq vite për hiç asgjë, më kupton? Se puna është e mirë dënimin, po nuk riparohet më hy. Nuk mbushet më hy boshllëk. Atë boshllëk do ta kesh për tërkohën. Je prapa në kohë, je prapa me lidhjet, me miqtë, me shokët, me koha ndryshon. Problemet janë përpara. Është e vështirë.